Po i kthehemi tash përfaqësimit të skuadrave kosovare në arenën ndërkombëtare. Sigal Prishtina javën e kaluar startoi në mënyrë të mrekullueshme kundër skuadrës së Çiprës APOEL, ndërsa Dardan Berisha javën e kaluar ishte mosafir tek ne, shkëlqeu në këtë ndeshje duke u zgjedhur në pesën më të mirë të javës. Po ashtu do shohim edhe raportin nga ndeshja e dy rivalëve të tjerë të Prishtinës, Ventspils kundër Medi Bajrut. Ndërkohë kanë startuar edhe skuadrat kosovare të cilat po marrin pjesë në kuadër të garave të Ligës Ballkanike, PEA dhe Rahoveci. Në fakt, rikthimi i PEA-s ndodhi pikërisht në duel apo në përballje me Rahovecin që ka debutuar në Ligën Ballkanike. Ka qenë kjo një ndeshje shumë interesante, ndërsa krejt në fund do të shohim edhe raportin nga ndeshja e dytë e përfaqësimit të femrave të Mabetex Prishtinës në kuadër të FIBA Europe Cup për femra kundër skuadrës Spartak Vidnaja. Sigal Prishtina e ka hapur për mrekulli edicionin e ri në FIBA Europe Cup me fitore të thellë ndaj skuadrës Qipriote APOEL Nikozis me rezultat 93-74. Edhe njëherë, lideri kaltër e bardhëve ishte Dardan Berisha, i cili për pak nuk realizoi double-double, pasi i munguan vetëm 2 asistime. Me 32 pikë prej tyre 6 treshe dhe 8 asistime, Dardani ishte lokomotive vërtete bardhe kaltërve dhe udhoqi komplet peshën startuese e cila realizoi pikë dyshifrore. Fantastik në këtë duel me deportimet dhe treshët e tij ishte edhe playmakeri Divine Miles, i cili po ashtu për pak nuk realizoi double-double, pasi ndeshjen e përmbylli me 22 pikë e 9 asistime. Luftë madhe nën kosh bëri edhe qendra Faro Ali Hoxhiç, që në fakt ishte i vetmi i cili në këtë ndeshje luajti me double-double. Ai luajti me 17 pikë 13 kërcime, duke asistuar 4 herë, ndërsa pati edhe 2 blokada. Pikë dyshifrore dhe loj fantastike në mbrojtje, edhe njëherë shfaqi Mikael Tmusiqi. A i kontribuaj me 11 pikë, prej tyre 3 treshe nga 6 tentime, ndërsa shtoj edhe 3 dyshe të tjera, 2 kërcime, 2 asistime dhe 2 topa të vjedhur. Dhe peshën startuese e cila luajti me pikë dyshifrore e përmbylli kapiteni dhe ikona e Prishtinës Edmond Azemi. Edo edhe njëherë ndezi lojën e ekipit të ti duke shënuar 10 pikë, prej tyre 2 treshe pa huq asnjë tentim dhe atë në momente kritike. Ndërsa lufta e ti e madhe nën kosh duke mbledhur 6 kërcime në mbrojtje dhe 2 asistimet e ti e lan fjetur mbrojtjen kundërshtare. Për mysafirët ishin 4 basketbolistë që luajtën me pikë dyshifrore, ndërsa më efikasët me nga 15 pikë dhe 3 treshe, secili ishte playmakeri Jervis Gareth dhe fundori Mikael Sanchez Kafi. Me gjithatë, lojtari më i vlefshëm i Qipriotëve dhe ai që i solli më së shumti telashe Prishtinazve ishte qendra Lëron Dendi, që luajti me double-double prej 13 pikave e 12 kërcimeve, ndërsa asistoi edhe 4 herë. Katërshën e APOEL-it me pikë dyshifrore e kompletoi fundori Vasilos Kunas me 12 pikë prej tyre 2 treshe. Shikuar në përgjithësi, ishte sulmi perfekt i Sigal Prishtinës me 25 asistime dhe efikasiteti jashtëzakonshëm prej 56% nga loja për 2 dhe 3 pikë, ai që dominoi kundërshtarët, kurse në mbrojtje, pavarësisht mungesave evidente edhe 3 lojtarëve shtat lart, komplet ekipi luftoi 1 për të gjithë dhe të gjithë për 1, duke mos e lënë të vetmuar qendën Ali Hoxhiçin që të ballafaqohet me shtat lartët e APOEL-it. Në fakt ishin mysafirët ata të cilët e nisën lojën me një seri të shpejtë prej 7-0 brenda 65 sekundave të para, dhe ishte Kafi me dyshe, pastaj treshe dhe dy gjuajtje të lira që shokoi Vendasit. Me gjithë këtë, Vendasit e ruajtën gjak ftocin dhe me dy treshe dum-dum resh të Divine Milesit dhe deportimet e Edo Azemit u afruan në rezultat. Në vazhdim, pas kësaj tresheje të Kafit, e përsia e mysafirëve përsëri shkoi në maksimum prej 7 pikëve, ndërsa ishin zhvilluar 3 minuta e 5 sekunda loj. Nga ky moment, Prishtina shtoi agresivitetin në mbrojtje dhe mbylli korridorët e deportimit, ndërsa Dardan Berisha vendosi se është momenti që të aktivizoi snajperin e ti dhe filloi bombardimet për 3 pikë, duke qëlluar 3 treshe resht nga 4 tentime, po ashtu duke qeni pandalshëm edhe në deportime, kurse kur mbylli ai për mrekulli asistonte për Hali Hoxhiçin
dhe Milesin dhe në 6 minuta 30 sekundat e arshme, jo vetëm se i kofizuan lojtarët e Apoelit me shënime, por në sulm i shkelën plotësisht me seri prej 25-5, të cilën e përmbyllën Edo dhe Dardani me nga një treshe se cili për ta shëndruar minusin prej 7 pikve në plus 13 për Prishtinasit, ndërsa kishin betur edhe 30 sekunda lojë në çerekun e parë. Në sulmin e fundit për Qipriotët, Qendra Dendi asistoi jashtë për fundorin Gerrët, i cili qëlloj treshe për të vendosur rezultatin final të 10 minutave të para. Qereku i dytë po ashtu kaloi me dominim të bardhe kalterve, të cilët me vendimin e trajnerit Bujar Loci në pjesën e parë nuk bën as një zëvendësim dhe peshqja e parë luajti e njëjtë plot 20 minuta. Sipas trajnerit Loci, nuk ishte nevojë për ndryshimet e ekipi që luante lojë racionale me sulme të organizuara mirë dhe një efikasitet fantastik prej 60% nga tentimet për 3 pikë dhe 80% për 2 pikë që ishte e pabesueshme, ndërsa dominuan dhe në mbyllin e koshit dhe kërcime. Tregues dhe dëshmi më e mirë ishte treshja e Edo Azemit në asistimin e Milesit 18 sekonda pa përfunduar çereku i dytë dhe më pas blokada e Faro Alojgjicit që nuk lejoj pikët e fundit për mysafirët në fund të pjesës e parë duke e ngritur avantajin e Prishtinasve në plus 15. Çereku i tretë ishte më i vështiri për Prishtinën e cila hyri në kriz të efikasitetit dhe shënoj vetëm 11 pikë, por nga ana tjetër nuk ishte se edhe mysafirët e shfrytzuan shumë këtë rënjen të lojës së vendasve dhe përkundër faktit se realizuan 5 pikë më shumë, e përsia pas 30 minutave mbeti sërish dy shifrore, 71-61. 3 minutat e para të çerekit final përsëri u përshkruan me huqe të shpeshta të dyja skuadrave dhe efikasitetin e dobët nga loja dhe pas kësaj treshe të kafit ku rezultati u ngushtua me 7 pikë, Prishtinasit përsëritën një seri të ngjashme sikurse ajo e fillimit të ndeshjes, duke mbyllur koshin e vet plotësisht, qoftë duke bllokuar korridoret e deportimit apo duke mos lejuar gjuajtje të lehta për 2 dhe 3 pikë, ashtu edhe duke i mbyllur mirë edhe kërcimet në mbrojtje. Kurse me deportimet e tyre të pandashme në anën tjetër në sulm, treshja Dardani, Majës dhe Qendra Alioxhiqi, pas tyre dy gjuajtjeve të sakta, të këtij të fundit sërish kthyen e përsin për 15 pikve, ndërsa goditjen vendimtare apo elit ja dha Mikael Thmusiqi, që i shfrytëzoi për mrekulli dy asistimet e Divine Milesit dhe i konvertoi në dy treshe rresht, duke i mundësuar Sigal Prishtinës e përsin maksimale në fund të lojës dhe rezultatin final 93-74. Kështu Prishtina startoi me fitore dhe aktualisht është lidere e grupit C, e ndjekur nga skuadra letone Ventspils, e cila befasoi duke mposhtur skuadrën gjermane Medi Beiruth, e cila dy vite më herët ishte çerek finaliste e FIBA Ligës së Kampionëve, dhe pikërisht Bavareza do të jenë një koçeri Prishtinës në ndeshjen e radhës, kurse Apoeli pret Ventspilsin. Cilësuar si kryendeshe gjirës së parë në gjitha grupet e FIBA Europe Cup, përballja grupit C ndërmjet të skuadrës letone Ventspils dhe gjermanëve Beiruth i ka takuar Ventspilsit me rezultat të thellë 95-77. Vendasit patën kontrollin e lojës gjatë gjithë kohës, ndërsa Bavarezët arritën të fitojnë vetëm çerekun e katërt me 26-22, por ishte e pamjaftueshme për të shënuar rezultat pozitiv pasi letonët ishin shumë më të mirë në kërcime, duke mbledhur 43 topa nën kosha, kurse rivalët vetëm 26. Edhe në sulm Ventspils ishte dukshëm më i organizuar dhe pati 27 asistime kundër vetëm 12 të lojtarëve të Beiruthit, ndërsa ishte interesant dhe patjetër duhet theksuar faktin se rezervistët e Ventspilsit ishin të pamëshirshëm dhe realizuan 51 nga 95 pikët e skuadrës së tyre. Alo e shkurtër Janis Berzins ishte më efikasi me 19 pikë 7 kërcime duke udhëhet 6 lojtarë që luajtën me pikë dyshifrore. Lojtari tjetër i vetëm i peshës startuese i cili realizoi pikë dyshifrore dhe për pak i iku double-double ishte Qendra Zakis i cili e përmbylli duelin me 10 pikë 9 kërcime. Gjithë lojtarët tjerë të cilët realizuan pikë dyshifrore për letonët ishin rezervist. Alo e Gulbis luajti me 14 pikë 7 kërcime, ndërsa 14 pikë ishte edhe playmakeri Janis Kaufmanis, prej tyre 3 treshe.
Fantastik në këte fitore të madhe të letonve ishte dhe qendra Covers me 12.6 kërcime 3 asistime, ndërsa duhet potencuar efikasitetin e ti perfekt për 2 pik, pasi Covers qëlloj të gjitha 6 tentimet. Krejt në fund, shoqërinë e koshashënuesve dy shifrore përmbylli qendra tjetër, amerikani Ryan Luther, i cili luajti me 11.7 kërcime, por një fakt që duhet pasur parasysh edhe Prishtina kur të takohet me letonët, është efikasiteti dhe aftësia e tij për të qelluar nga distanca. Luther tentoi 4 herë, edhe qelloi 3-3 pikësha, që është e jashtëzakonshme për një qendër. Nga ana tjetër për Bavarezët, vetëm dy lojtarë u dalluan me pikë dy shifrore. Alo-amerikane Ray Travis me 21.5 kërcime, kurse playmakeri, po ashtu amerikani James Woodard, shtoi 17 pikë. Pasi e pon rrjedhën e lojës dhe faktin se Ventspils do ta fitoj këtë duel, trajnerët e dyja skuadrave u dhan rastin rezervistëve, duke i pushuar lojtarët kryesor për duelet e radhës që Ventspils e ka kundër Apoelit në Çipro, ndërsa Bayrut në shtëpi e pret Prishtinën. Ylli i basketbollit kosovar Dardan Berisha me lojën e tij të shkëlqyeshme në fitoren e Sigal Prishtinës kundër Apoelit ka shënuar numrin më të madh të pikëve në kuadër të xhiros së parë të fazës së grupeve të FIBA Euro Cup dhe aktualisht është lider në listën e koshashënuesve. Me 32 pikë të shënuara, prej tyre 6 treshe, duke asistuar 8 herë dhe vjedhur 2 topa, Dardani ka zënë vend në peshën e javës të FIBA Euro Cup me indeks të vlefshmërisë prej +31. Megjithat, MVP i kësaj xhiroje u shpall qendra e skuadrës izraelite Ironi Netziona, Jeff Withy, me indeks prej +36. Në fitoren e skuadrës së tij me rezultat 82-75 i mysafir të austriakëve Kaffenberg Bulls, Withy realizoi double-double prej 23 pikëve 11 kërcimeve, duke qenë gati pa gabueshëm nga loja dhe qelluar 8 dypikësha nga 9 tentime, ndërsa nga 9 gjuajtje të lira shënoi 7. A një herësh bëri 4 blokada, 2 asistime dhe vodhi 1 top. Aloja më e mirë e kësaj jave është Barry Stewart i skuadrës rumune Sibiu, pasi shënoi edhe më shumë treshe se Dardani, gjithsej 8 nga 12 tentime dhe në total realizoi 29 pikë, duke kërcyer 5 herë dhe bërë 4 asistime me një indeks prej +27. Përkundër shfaqjes së tij fantastike individuale, Stewart nuk arriti të shpëtoi ekipin e tij nga disfata në derbin rumun, pasi Oradea e fitoi ndeshjen me rezultat të ngushtë 92-86 pas lojës shtesë. Një tjetër lojtar që përkundër shfaqjes fantastike individuale nuk arriti të shpëtoi ekipin e tij nga humbja është playmakeri Tyler Persons i holandezëve të ZZ Leiden që psuan nga Benfica me rezultat 103-99. Po ashtu pas lojës shtesë. Megjithatë, me double-double fenomenal prej 24 pikëve 11 asistimeve, duke shtuar edhe 4 kërcime, Persons ishte playmakeri më i suksesshëm i kësaj jave në FIBA Europe Cup me indeks prej +30. Dhe peshën e javës po e përmbyllën në pozitën alo qendrës, ku për ne figura e njohur nga kualifikimet e Prishtinës për Champions League, amerikani Michael Fink i Legia Varshavës pati një lojë fantastike me 26.8 kërcime dhe udhëhoqi ekipin e tij drejt fitores së thellë me rezultat 86-55 kundër finlandezëve të Katajës. Fink e kishte efikasitet fantastik nga loja, ai qelloi 6 nga 8 tentimet për treshe, dhe nga 4 gjuajtje për 2 pikë, realizoi 3 herë. Peja ka shënuar rikthimin e saj në Ligën Ballkanike me fitore të thellë me rezultat 77-54 ndaj rivalit kosovar në këtë garë ndërkombëtare Rahovecit. Fantastik në këtë duel ishte aloja kroate Hendrik Shirko, i cili realizoi double-double prej 18 pikëve e 10 kërcimeve, duke shtuar edhe 3 asistime e 3 topa të vjedhur, kurse për Krao me një tjetër double-double e pati reprezentuesin e naturalizuar të Kosovës Melkolm Amstretin, që në mungesë të dy kërcimeve nuk realizoi triple-double. Amstret kundër Rahovecit shënoi 13 pikë 10 asistime, ndërsa shtoi edhe 8 kërcime. Dyshja Shirko Amstret udhoqi edhe me 3 lojtarë të tjerë të PE-s që realizuan pikë dyshifrore.
me nga 12 pikë së cili u daluan edhe Beç Kovaci dhe Jordan Martin. Beça veç 12 pikë vështoi edhe 6 kërcime, 4 asistime, 1 blokad, ndërsa Martini pati edhe 7 kërcime e 2 asistime. Me 11 pikë të realizuara, Joe Michael Morgan e përmbylli pasën e Pejanëve, e cila deklasoi Rauvecin në debutimin e tij në Ligën Ballkanike. Për Rauvecin më i miri ishte Arjan Çallaku me 21 pikë e 6 kërcime, kurse lojtari tjetër i vetëm që realizoi pikë dyshifrore ishte Jure Kunina, të cilat i mungoi një kërcim për dyshifror të dy fisht. Kroati luajti me 12 pikë e 9 kërcime. Fillimi i ndeshjes nuk premtonte fitore kaq të thellë të PE, sepse Rauveci sartoi më mirë dhe çerekun e parë përmbylli me 4 pikë përsi. Megjithatë, gjërat ndryshuan në vazhdim kur PE-ja filloi të luajë mbrojtje më agresive, ndërsa në fund të çerekut realizoi seri prej 10-1. Për ta shëndruar minusin prej 4 pikëve në plus 4 dhe në pushim shkuan me rezultat 40-36. Pas kthimit në parket, gjërat ndryshuan plotësisht. PE-ja vazhdoi me mbrojtje edhe më agresive dhe Rauvecit nuk i lejonte fare pozita për gjuajtje, duke i limituar kështu vreshtarët në vetëm 8 pikë të shënuara, kurse vetë shënoi 17, duke ngritur vepërsi në 13 pikë. Pas 30 minutave, semafori tregonte 57-44. Shfaqja e dobët e Rauvecianëve vazhdoi në çerekun e fundit, kur përsëri nuk arritën të shënojnë më shumë se 10 pikë, kurse vendasit realizuan dy fishin 20 cosh dhe duelin e përbyllën me fitore të thellë prej 23 pikëve për të shënuar kështu rikthim triumfal në kuadër të Ligës Ballkanike. Pas ndeshjes, Jeronimo Sharin, trajneri i PE-s, kishte deklaruar se skuadra e tij është dashur të reflektoj pas disfatës nga Trepça në Superligë dhe se ishte i lumtur jo vetëm për fitoren arritur, por edhe për lojën e mirë dhe shfaqjen e shkëlqyeshme të lojtarëve të tij. Ai po ashtu shtoi se beson që PE-ja mund të arrijë rezultat të mirë në këtë garë, duke aluduar se ndoshta si vjet edhe do ta fitojë Kupën Ballkanike. Nga ana tjetër, Neven Plantak, kryetrajneri i Rauvecit, theksoi se lojtarët e PE-s kanë qenë shumë agresiv dhe kanë dashur fitoren më shumë se lojtarët e tij, prandaj edhe kanë merituar plotësisht. Sa i përket shfaqjes së lojtarëve të tij, Plantaku nuk ishte dashur të komentoj fare. Ndërkohë, u dëshmua se kjo do të ishte ndeshja e fundit e Plantakut në krye të Rauvecit. Disfata e thellë nga PE-ja në Ligën Ballkanike dhe javë më parë nga Feronikeri në Superligë kanë kushtuar Neven Plantakut me shkarkim nga detyra e kryetrajnerit të Rauvecit. Pasuesi Plantaku në krye të Rauvecit është emri i njohur për adhuruesit e basketbolit kosovar. Trajneri Maqedonas Marjan Ilevski, i cili po kthehet në Kosovë, ku në të kaluarën u dhoqi me plot sukses si Gal Prishtinën, duke fituar titullin e kampionit të Superligës dhe po ashtu Ligën Ballkanike në edicionin 2015. Ndërkohë, Ilevski, që është kampion aktual i Ballkan Ligës edhe me skuadrën maqedone Vllokotena, të dielën ka filluar stërvitjet me Rauvecin për t'u përgatitur për ndeshjen e parë zyrtare me vreshtarët, e cila zhvillohet të mërkurën në Mizair Isma, dhe do të jetë pikërisht Liga Ballkanike, të cilën ka fituar dyherë, gara në të cilin Ilievski do startoj me Rauvecin kundër skuadrës malazese Ibër nga Rozhaja. Dueli fillon nga ora 18 dhe do transmetohet direkt dhe ekskluzivisht në Art Motion. Kampioni i Kosovës në basketbol, Mapetex Prishtina, ka pësuar disfat të thellë 63-126 nga Spartak Vidmoje në ndeshjen e dytë të fazës së grupeve në FIBA Eurocup Women. Skuadra mysafire nisi më mirë ndeshjen duke fituar çerekun e parë 13-35, derisa ishte më mirë edhe në çerekun e dytë, duke fituar 13-27 për të shkuar në pushim me rezultat 26-62. Lojë shumë e barabartë u zhvillua në çerekun e tretë, ku Prishtinaset treguan lojë shumë më të mirë, derisa kjo pjesë lojë takoi ruseve 22-24. Çereku i fundit ishte formal, të cilin ruset e fituan me rezultat të thellë 40-15, duke fituar edhe krejt ndeshjen 126-63. Tek Prishtina, lojtaret me të dalluara ishin Nilia Majer, se cila përfundoi ndeshjen me double-double prej 20 pikëve 13 kërcimeve. Danisha Show po ashtu luajti me double-double 19 pikë 10 kërcime, si dhe kapitenja Irma Konjusha që shtoi 15
pikë. Tek skuadra ruse më e dalluara ishte Daria Revnikova me 24 pikë. Ndeshja arshme mba Betex Prishtinës do të jetë me 31 tetor në shtepin taj Beshiktashit. Kujtojmë se kjo është paraqitja e pare një skuadre kosovare në Kodgar, derisa skuadra ruse ka fituar 4 herë Euroligën, njëherë FIBA Eurocup, Women dhe 2 herë të tjera Superkupën e Evropës.